Një plazh ku krejt ata cilët janë ardhë me bo plazhën, ko kanë krejt hujt. Një shqip se një do full. Për fëmi e pasa këtë kondin, se për këtë pastërtis, pastërti është një prej plazhave të para që pas ka qika shumë familjar. Jem të i ra pishmën vetit që s'jam kali, Pse? Me flajt në kom. Miqtë mi jena ardhë në njënën prej plazhave të Himarës, plazha Prinos. Një plazh ku krejt ata cilët janë ardhë me bo plazhën, ko kanë krejt hujt. Një shqip se një do full. Plazha e Prinos për fëmi e pasa këtë kondin. Kondin e fëmive, se pas kanë me hi me lujt fëmit. Plazh tepër e bukur, plazh tepër e qetë, ata vazhdojnë pak ma shanina. Që pa themi që ku kem dhe që atje ma nek? Spille, Himarë. Krahasim me spille, uj nata me ditën. Edhe pse një trajektore, nata me ditë. Ekstrem paq, ekstrem, ekstrem, ekstrem. Uji. Se i përket shezlonave, si cila ma e mirë si tjetra, po varet pej me cilën bar beach ose me cilin resort ose hotel mahen. Se i përket pastërtis, pastërti është nivel. Po ve kanë shumë familjar, po frekuentoj ka shumë i familjarëve. Plazha ko ka me guri, jo me zoll, më do me gurzi, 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 gurzi. Pa kjo pjesa e jugit, pjesa e jugut shumica e plazheve, jo shumica po krejt tuja deri me sot kanë qenë veç me gur, nuk kanë qenë me zoll. Unë e di atë shprehjen që thojnë gur, gur bëhet kala, po gur, gur bëhet deti të koka këtu. Po, se përket Plazha e jugut parë. e knena është një prej plazhave të para që pas ka qika shumë familjar. Po, edhe kjo si në pjesën e jugut pas ka, ama kësja një me pedale ma shumë, nuk, pas ka vetën e njeve që mundesh me dalë me shëtit anej rreth e rreth. Zhegi na myti, po e mira është që këto njeri për hotele, ose për dhoma gjumit nuk po e ka keq, puna që katë të kthej shkryt pas ke hotele për me dasht me bo gjumi, po e mira që i pas e krejt në vit por. Ani mas nuk është që po shon ai një. Që tash, jem të i ra pishmën vetit që s'jam kali, Pse? Me flajt në kom. Në kom kësha flajt, që shtë të hec. Se Qa po që thu, më po thu që kali flen në koma? Po është zbëlume kjo, shkencëtarisht. Primos plazha. Dhe me thonë në këtë pjesën e Himarës, to kanë katër plazha. Spire, Spille, plazha Himarës, që ku jena na, pa atje bëshi që është edhe një tjetër. Ju kena afru fundit saj plazhe. Plazhës Primos, që jam megjën. Ku dohet? Megjë e Primos. Një plazh që po ja vlej, ka marrë njëri me familje, si ka vend familjar shumë. Deti i pastërt. Këtu s'mundet me ta levrit kërkush guri, me thonë ma levrit e megjë, pas ta levrit uji. Të një hinë gjak me naj peshka qena, me naj peshka. Shikus ndërum, kjo është po fundi plazhës Prinos, një plazh shumë e frekuentume prej familjarëve, plazh e qetë, pa muzikë, plazha me guri, uji pastërt, nuk pe di çka më ju thonë ma shumë, kushdo që do marrë me vizitu, byrëm se ja vlen. Ki me thonë ai sa E keni nga të Himarës që dhe në marrë, ja për fund jo që vazhdojmë direkt në plazhën tjetër. Në Himarë, po vish plazha e Himarës, rina kjo këtë pjesën knena. Vish pos do guri dojnë. Shkoni në Himarë, hini mu lo, vini në këtë plazhën kënena.